Në përlakoret e një rrugëtimi të gjatë poetik, vjen momenti kur njeriu, mbi të gjitha poeti, bën bilancin me një marrëdhënie krejtësisht të veçantë, me atë univers poetik për të cilin ai nuk është vetëm përquesi apo shkruesi i saj, por mbi të gjitha është krijuesi. Dhe për Krenar Zeinun, kjo marrëdhënie është jashtëzakonisht e veçantë dhe krijon një gjendje që mbi të gjitha është një gest impulsiv, por mbi të gjitha real. Krenar, mirë se vjen në një grusht librash. Kënaqësi vërtet të kem për të gjithë ata njerëz që të njohin, e din se si është procesi yt krijues, ulur në një kafene Buz Lanës, fare pranë galerisë tënde të famshme, e cila nuk është thjesht një galeri, po është vendi yt i krijimit, libraria e famshme dhe ku ti ke krijuar këtë oazin tënd të veçantë, kur nuk shqetësohesh as nga zhurma, as nga shëmtia po rreth, as nga kalimtarët e zhurmshëm. Faleminderit për ftesën, edhe për këtë ngulin dhe durimin për të më thënë disa herë. Po sikur ta fillonim nga inversi, domethënë, kjo te trotuari, si historia e njënës nga ato alla migjeniane, Buz Lanës, që duke shu si egzotike, po thoshe një ciniku Selin, thoshe, nëse do të mbrish në zemër qyteti, mjafton të ndjekësh thot përrojnë e ujrave të zeza. E nisëm kesh më duket, po, më thënë, ajo lana me të zezat ujra, kuptoj që bëhet edhe ushqim poetik, nuk është aq egzotike sa jemi në një lumë, jemi thjesht në një përrua, ujra është zeza, po do më thënë, aty nga ka rënë fati që ti jemi, fakti kafenes që tashmë është artikuluar kështu si institucion edhe shkrimtarie edhe letërsie në opinionin shqiptar, si më thënë, edhe pse është si i tillë, sepse ka rëmbyer me dhjetra shkrimtar nga Fitzgerald tek Kadare Joni, nga Hemingway tek piktor emerald si në modelet kështu Austin Barr në Paris, ku hynte edhe Joyce me atë bastunin, hynte edhe Picasso në kafene, hynin edhe muzikantë emerald. Do të thënë, kjo kafenes është ai rituali që se di pse është edhe pak afër shkrimtarisë. Kafja vetë, ajo e paqeta, e zhurmshme, po ndërkohë kontraston me atë që sidomos kur jenë poezi, dhe më të ndodh një ndërprerje pothuajse totale, se në prozë është më ndryshe, mund të ambash lidhjen me realitetin, edhe ja del, dhe më të ndodh, edhe në kurse vargu është në vend që tjetë shu i shtrirë horizontalisht, duke qenë më i thellë, më vertikal, punon kështu si sondë, si punë e pusit, si për. Ajo e ndërpret atë marrëzinë e këtyre skrapamentove, makinave, telefonave, 90 gradë, kështu me zëtë lartë. Pra futesh krejtësisht në atë botën tënde. Krenar, unë kam në dorë Hiri i Rënojës, vëllimin tënd të ri poetik. Dua të di si ka lindur ky univers i ri fjalësh, krejti veçantë, kompleksi e mendimesh, je në veprën tënde poetike të 12. Mira fjalë, mira orë shkrimtarie? Po, 12 më pëlqen dhe që e bëjmë pikërisht në 12, thjesht sepse marrin pak çyti kështu, duke qenë dhe numër apostolik kështu, apostu 12, e duke qenë se në poezi kuptohet se çdo gjë që shkruan, do duhej, jo gjithmonë jam brin, që të ngrihet në rafshin simbolik, si më thënë, në atë plajt, ishë një njëf mirë malet, janë ato plajat në lartësi, është ndryshe nga të shkruarit e prozës, e eses, e më shumë e ratë, të poezia duhet një vendosje në një regjim shkrimi ndryshe, në një lartësi tjetër, dhe kur ajo nuk ndodhë, merresh me diçka tjetër, thjesht jeton, ose shkruan gjërat të tjera, të dobishme, shumë e ratë. Si ka lindur kjo ngrehin fjallësh? Po, pyetje, shushi, dhe pesh në kryshit në kuptimin që a është e lindur, a si ka lindur, po është që shëshëm në kemë njësur herët, po kuptonë që në hershëmëri është një loj gjë ndryshe, një loj ngërë që qofte edhe me atë
fëmijërinë, që kufshihesh që të mos luash me të tjerët, që të mos i përgjigjesh përditshmërisë që po themi është normale. Po ndjen që është një lloj anormaliteti nga ajo ndonjëherë të shtin frikë, ndonjëherë të kallë datë, ndonjëherë kërkon të i largohesh, sepse ndjen që ke diçka ndryshe, mund trajtohet edhe si një handicap, si një gjë që në fillim të meron, domethënë jo përtejse se të frikson, domethënë herë kërkon të i largohesh edhe vërtet dhe i largohesh me radhësh. Pastaj kap këtë çështje e çdo lloj varësie, si çdo lloj varësie apo jo, si substanca, si pija, si duhani, ku ta diun. Edhe komandon pastaj, domethënë edhe të vendoset sipër të pushton, edhe pastaj nuk ka më shpëtim. Brenda kësaj vepre poetike ka dy libër, tha. Janë Rënojat e Hirit dhe Hiret e Rënojës. Pra ke bërë një invers. Titulli a sugjeron se pas Rënojës nuk mbetet më asgjë, ashtu si ajo kënga e famshme All We Are Is Dust in the Wind. Çiko, e drejtë, domethënë. Pra gjithçka jemi është të pluhur në erë. Tu janë dy terma po themi, domethënë Hiri edhe Rënoja. Do duhet t'i cekja pak si koncepte, edhe pse poezia nuk është produse koncepteve që është filozofia, është produse e metaforave, apo metonimisë dhe figurshmërisë, figurave letrare. Po, në titull lejohet, sa do arbitrash dhe tjetë e i, ndo njerë dhe mund mos kjetë një domethënie të krejtësisht të përputhur, ndo njerë mund tjetë krejtë skiç aty, apo dhe ndo njerë e përkundeta. Por, ndo njerë, sidomos në poezi, do më të mendoj që titulli bëhet si pesha e kryshit, më ndryshe është në një roman, apo besoj se duhet i ri sa më në mënyrë signifikative. Hiri, tek ne në gjuhën Shqipe, ka disa konotacione, do më të më. Edhe si hiri, po themi hiri gërmavës, hiri i zjarit, apo hiri i pluhurit që krijon apo e hirta e një reje apo më radh. Po ndërkohë pastaj në rafshin simbolik është edhe hiri si e prënderta e lumnuara e hiri i Zotit, hirësia e madhërisme e sovranitetit dhe e providencës si thua. Dhe në termat religjioz hiri duke përfshirë edhe këtë në rafsh simbolik vetë fjallën hiri e transferuar kjo pasaj në një titull e apelon që hiri si, qëfar, do më thënë. Nga nga tjetër, i Rënojës bënd të konfirmoj, si tu është, që është i thjeshtë i Rënojës kjo hiri. Jo a i hiri të përnderë dhe sa kush e di. Po ndërko, vetë Rënoja ka dhe ajo ambiguitetin e vetë në Shqipë, sepse shpesher konfondohet me gërmadhën dhe do doja kur se si që të mos konfondoj, jo për irë të këti titulli. Po, janë dy gjera krejt të ndryshme, do me thënë, gërmava që nuk e dalojmë her-her edhe në artikulimin e përdisëm, është dalimi mes jetës dhe vdekjes, do me thënë, gërmava është ajo që i jepet vdekjes, pra nuk e përbalon do të, i dorëzohet vdekjes, kurse Rënoja është ajo që i shpëton, ndoshta mund shkoj edhe në përjetësi, po ama në i kohësishësi shumë më të gjatë që sa jetë normale. Pra, Rënoja këthet, nëse mban edhe një ritëm arti brënda, këthet vetë ajo në i vepër arti, po themi Rënojat par excellence, mund tjetë Rënojat e Pompejit, apo jo. Duke qenë se në një moment caktuar, këtu kemi dhe lidhjen me natyrën dhe fuqit e kulturës ndaj natyrët. Kemi një natyrë që është vrasëse në këtë rast. Poetika nuk e ka problem të ato që natyra është po ashe bukur sa dhe e pa bukur sepse është thjesht natyrë, nuk ka ndonjë gjë. Me gjithë inkursionin e betin jungët për malin, për detin, për ato, po do më të poetika e shikon si bukuri absolute, po ndonjëherë dhe si neutralitet absolut, sovraniteti mortjes i vdekjes. Dhe kur ndodh te Pompeja jo lava që është shkatrusja, ndërkohë bëhet dhe konservusja, është ajo që e ruan atë që ne shohim sot në ato çastet e imediate të jetës, ndonjëherë edhe në duke qenë një në pusë, dikush duke bërë zdrukarin, dikush ndoshta në puthje, dikush në në në
në akte dashurie kështu me radhë. Dhe kjo lloj gjendje midis forcave të kulturës që përballojnë fuqitë e natyrës, kur ato janë edhe nga ana e ndëshkimit, apo nga ana e të bërit thjesht reaktive në tyre, natyra bën jetën e vet. Dhe ky koncept, domethënë, besoj tek rënoja ka kërkuar të thotë edhe atë që bëhet edhe misioni i artistit, që është të shpëtojë rënojën që të mos shndrohet në gërmall, ose një gërmall, nëse ka diçka për të na thënë, të gërmohet dhe të na sjellë një rënojë. Pra, fuqitë e kulturës dhe të artit që kontrastojnë përtej të mirave, dobive, kështu që ka natyra, edhe ato që ka, me epidemi, me tërmete, me rëmete, me lava, me vulkane, me... A është Krenar Zeno një koleksionues i humbjeve të paçmueshme, si që thot një ndër poezitë e tua, dhe unë po e lexoj. Të pres imazhet e humbjeve gërshërët marë, dhe i koleksionoj në albumin bërë me dorë, e mes dështimesh, kujdese mos humbasin, që ko më pas, mbase do thonë se si qesh. A që kujdesshëm për të mos humbur dëshmi, por pa i urën në sy për tër humbjen mbar. Dështimi është shifra e njeriut për vedien e përkohësisë së vet. Në dallim po themi nga një qenie tjetër që nuk është njeri, që e kemi këtu pra, njeriu është i vedishëm për afatet e caktuara. Ndërkohë pas e kur e transformojmë në art, tu pastaj shumë fishohet mundësia e dështimit, sepse në këtë rol, po themi demiurg, edhe pak absurd të shkrusit, apo të çdo mediumi tjetër të shprehjes artit, dështimi është bashkëtar, sepse është gjithmonë pyetja, a je duke bërë gjën e mbar, apo je duke e dështuar këtë varg, qoftë edhe ndoshta këtë që lexuat ju, mbase unë e kam dështuar. Po problemi është që të dështosh bukur, thot Beketin absurdin e vet. Dështo, provo prap, dështo prap, po dështo bukur. Domethënë, është brenda asaj absurdit që mban vetë vedia jon për përkohësin dhe pastaj kjo lloj shakaje të marrurit edhe me art, domethënë edhe kredo e që kjo mund të ndryshoj shumë çka nga gjërat në përbot, dhe në e pavërtetuar ndo një herë, e pabazuar, ndoshta e tjere më ra, është vetë një dështim që në nisje. Një dështim i sukseshëm, do thoja unë në këtë rast. Krenar, çfarë kërkon të përcjellë vargu ytë sot, kur ke arritur pjekurinë plot poetike, artistike, njerëzore? E gjitha, thoshte e zdra pa më shumë, është rekja për konservimin e shpirtit individual. Do të si që thamë me konservimin që qofte dhe lava i bën gjëmës vetë, asaj që ka shkaktuar, do më dhënë vetë mortjet që ka shkaktuar, i mbron për mira vite dhe i konservon. Do të thotë që nëse nuk është për diçka disitëre, do t'ishte pastaj dështimi, qoftë edhe si estetike dështimi, dështo bukur, që thot Beketi, do t'ishte krejt absurd. Në çfarë kuptimi ka të shtyeshim në poezi për ta mbytur vetë poezinë, dakord, mund të duam më shumë sa dhe ta përshafojmë kështu, po ta përshafojmë deri në mbytje, kështu si nuk i bëjmë mirë, nuk i bëjmë mirë për shëndetin poezisë. Do thotë, rekja, pas të se çfarë ke prurë është tjetër që po, ama rekja duhet të mbetet që ti shtohet diçka e vendosur ajo në konë që është kuptohet duke rimashu më shka nga tradita e poezisë, po qofte dhe një gjuër, qofte dhe një vëndi, e një teritori, e një copëz e historie, e rimarjes me vetet të gjithë atyre koleksionet humbjeve të jetës, e me radhë përvojave që shndrojnë pasaj në përvojt e japin ushim poezisë. E kështu poezia bëtë si vazhjet bëjmë plagjatura plagësh, po ndërko nuk je duke thënë këtu vuajtjet thjesht në nivelin të personale si jetë. Në shose ato nuk universalizojnë për te fjales madhe që du.
Po në qofë se nuk ngrihen më përtej se sa vetë gjëmat e përvojave, përvojtjeve të tua, vuajtjeve, çfarë do, apo dhe qefeve dhe hareve me radhë, si që ka poezia që i mban bashkë këto gjëra, do më thënë, nuk mban do gjërat mediokre, po do më thënë, mban vuajtjet ekstreme dhe haren ekstreme. Edhe duhet të ta kapërcejnë vetë vetën, pra, se sa ky rol... Dhe mbetemi këtu te ky kapërcimi vetvetes. Çdo vëllim i yt i poetik përmban diçka të re në formë dhe në përmbajtje. Në formë kam parasysh ato poezitë me forma të çuditshme, gati-gati të pikë sikur janë të pikturuara me dorë, ndërsa në përmbajtje te ky vëllim të bën përshtypje edhe proza deri diku poetike që ke publikuar. Veçanërisht tek poezia me titullin Epika e pikës së zezë. To janë poezi shumë lirike, por deri diku ngre krye edhe le të themi ai dimensioni yt politik ose dimensioni politik i njerëzit. Kur ti e shkruan diku, sa mbyll syt për gjumë doktor ose gjatë ditës, kur shpesh për provë mbyll syrin e djathtë të shoh, nëse komunizmi ka ikur, në realitet ai shfaqet prap, më shpërfaqet prap, mu aty, e sikur më mbin në sy. Po, kjo është një poem kështu prozaike e gjatë, nuk flet poetikisht tamam si poezitë e tjera që kanë prozodinë e tyre, metrikën tamam atë mundin për të shpërfaqur kështu poetikisht. Kjo ka një marazë tjetër, po duke u nisur nga pyetja që si mbahet forma dhe përmbajtja, është motorika e vetë poezisë që nuk mund të haroj shumë njërën ose tjetërën. Në fakt, më shumë se sa për formën, më intereson të përmbajtja e kësaj proze poetike. Përse në shoqërinë shqiptare kam birë komunizmi, edhe pse i kemi flakur 34 vjetë më parë? Zbesoj se do japë ndonjë dorë të fort për ta... Po, kam këtë maradhin që ndërprerja e së paku e një tradite që nisë e mbarë dhe me komunizmi pasi radikohet dhe jo vetëm aq, po përfytyrohet krejt, shëmtohet dhe dëmton jashtë mase vetë stadin ku ne jemi vendosur tani me artin e përgjithësi, është e pa rikuperushme kështu lehtësisht, domethënë nuk e di në terma kohore se sa një gjysmë shekulli mizor ndaj artit, domethënë vdekje ndjellës, domethënë gërmall, asnjë rënoje, vetëm gërmall. Është e frikshme, domethënë me zi inkursione tepër të mundimshme edhe të ralla janë për të shndruar në rënoj, si të tuar. Të tjera do më imbeta në gërmadhës, po ndërkohë dëmi është jashtëzakonshëm. Dhe kjo politikisht mbetet si keqardhje edhe për faktin që një shkrus, si me thënë, ka marazin e gjuhës të vëndit vetë, sepse është bujkë, apo të është punon i gjuhës, a i e punon për ditë atë dhe i dhëmbë vëndi, jo ku pa tjetër politikisht, po adetarisht, po sepse është vendosur gjuhësisht aty. Krenar, në një grusht librash nuk e ardhur vetëm, je i shoqëruar me mikun tënd të pandashëm në çastet e jetës dhe të krijimit apo ngjizjes së poezive me Joyce-in. Po japim edhe me skiç një përgjigje pyetjes mes formës dhe përmbajtjes. Ndoshta Joyce-i është kryshi midis formës dhe përmbajtjes, domethënë mes asaj që përmbajtja është ajo dionizjakja, po themi, do më thënë, inkoshienti, dehja, hareja, festa, kurse forma është
Apolloni, do më thënë, e estetizim, bukuria, formësia, lakoret, bukuria. Dhe, tek një kafsh, ndoshta, edhe kjo loj hare, edhe kjo loj inkoshientit, po bashkë edhe me formën e tyre të shprehurit, që si ata, përmes mediumit të tyre, arrin ti shprehin gjërat e mëra, është ajo që do duhet, si të është fatlumisht, të kopion të poezia, apo piktura, apo muzika. Do më thënë, në një farë mënyre, kjo loj ndërturje mes formës edhe përmbajtjes së tek ata funksionon mëse mire. Krenare, mban mend poezin tënde të parë që ke shkruar, je i aftari provosh dhe kur ka ardhur ajo tek ty, në çfarë moshe? Shikon, ishte ende proto poezi në sens që kishte shumë prej prozaike brenda. Po gjithmonë rasti që pse nuk kërkonte të vendosej tamam në prozë dhe të bëhej. Ishte nga një gjendje reale, nga një histori reale, një duke pritur të një portë shumë kafkiane, burokratike për të drejtën e studimit që nuk e gjeje emrin në listë, e kupton, sepse për arsye biografie shumë rand. Edhe mendoje që po më thon do bjerë qielli tani dhe pak do bjerë mbi krye, do bjerë mbi kokë sepse nuk je më me atë vim si që kanë gjithë të tjerë, nuk dojesh me gjithë të tjerë, nuk dojesh ndoshta në shkollë, asnjëherë. Dhe shkon për të pyetur, dhe gjej aty një grua që ndoshta atëre duke i grua, po mund të ishte thjesht 3-4 vjeç më shumë, se unë, që ishte një sapo mësuese, me një fëmijë kështu në gjik, edhe që ishte me atë gjendjen e mëmësis me atë. Edhe sa po hyrë dhe mala atë fëmijën në dorë, aty lindi gatshmimi i parë. Po çante. Edhe shikoi një me një nga ato kruajtës të dhëmbëve, edhe me kështu që shikonte këtë, po e shikonte kështu fermërisht tani, nuk e ajo ishte nën, nuk mund ta shikoje në atë lloj gjendje kur e dinte mirë se ajo sapo e la fëmijën. Kjo lloj gjendje është e përballje me komunizmin, me këtë gjendje. U shndrua në një lloj, në vend të një tregimi, u shndrua në një varg poetik. Dua të lexoj edhe një varg tjetër. Ëndrrova për një botë ku vdiset për një kumb. Sot për çfarë ëndrron poeti? Është maraz ky i rimar prej shumë që nga koha Arios ose deri tek Emil Çorane me radhë. Domethënë ëndrron për një qoftë për një botat të jetë një shenjë piksimi, si të thuash, do më thënë të shpëtohet qoftë edhe një presje, të shpëtohet, përka duket pak si patetike në vetë vete, po do më thënë, për një botë ku të vdiset për një kumbë, në kuptimin për një kumbë, për një kumbët, pra për një tingull ose për një kuptim, të rrezë gjithmonë ajo origjina që, do më thënë, e para ishte fjala, po në kuptimin e jo të kësaj supremacie që kërkojnë të gjenë shkrimtarët në të për tënë që ishte fjalë para tingullit apo para imazhit. Ajo proto-fjalë ishte edhe kumbë, edhe kumbët, edhe imazh njëherët, do më thënë, si një loj pensumi që i mvishet kësaj. Do më thënë, dhe në finale, apo si simbolikisht e së paku e pretenduar, është që të ndërohet për një botë ku të vdiset për një kumbë, do më thënë, për një pensum që i ka të treja së bashku këto kumbi, prandaj me kumbin ka këtë lloj kushërizimi. Dhe kufara e trishtimit nuk varroset, por mbillet, thua ti. Unë dua ta mbyll me atë që shkruan tek libri Lavt i librit. Dhe thua, jam i bindur se dashuria për librat, ca njerëzve ua bën më të përballuesh me jetën. Nuk ka dashuri të vërtet pa një dozë ndjeshmërie. Me librat mundet me qeni lumtur, veç në ido dhe i përgëdhel. Dhe unë shpresoj që lexuesi ta marrin në dorë dhe ta përgëdhelin këtë vëllim poetik me titullin Hiri i Rënojës. Krenar Zerno, faleminderit që ishe në një kushti presh. Faleminderit shumë.